بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. من الله تجد مشير شمت مشير بلاتيت فاندريمت من تسنشير تنبتن بر الله نماذ الوار باش هذا مشير الله شوف شمي بروفيت محمد مي فاميلي انتي تباستن بشوف تيتي تزيدر ومي تجد تدرواري دي بروفيت الله جل شانهم تنرار دجوز دي شكوه سي برشندس وبرشندتي نبقر إسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باشا مشي هذا بلاتي دا الله تشوف شن بيو پرتیز نه سوت نه دو تلاسم لثیمس لیدیا e besimit me ndinjen e sigurisë tek personi. Të gjitha shkollat e psikoterapist janë të një mendimi se shkaku kryesor i shfaqjes së sëmundjeve psikike, si dhe të anfit, vjen nga disa faktorë. Mirë po, kanë mos marveshje me njëri tjetrin në përcaktimin e faktorve anksilës. Të gjitha këto shkolla njohen si qëllim kryesor të psikoterapisë, çlirimin nga anfi dhe cilin e ndjesisë së sigurimit në shpirtin e njeriut. Studimi historisë së feve, në veçantit të fesë pasër islame, tregon se besimi në Zot ka qenë plotësisht i sukseshëm në shërimin e këtyre lloje sëmundjeve dhe në rritjen e sigurisë, të qetësisë dhe të paralajmërimit të ankthit dhe të sëmundjeve që burojnë prej tij. Vlen të përmendet se shërimi zakonisht nis pas sëmundjes së personit me sëmundje psikike, ndërsa nëse besimi në Allah zëvon në shpirtin e këtij personi që në vegjeti, i fal personit një lloj imuniteti dhe një fuqi të padiskutueshme në fande dhe një fuqi parandaluese ndaj dëmit të sëmundjeve psikike. Kurani i Shenjtë e përshkruan kështu sigurinë dhe qetësinë që krijon besimi në shpirtin e njerëzit, se Bismillahirrahmanirrahim, sa për ata që besojnë dhe nuk e molipsin besimin e tyre me padrejtësi, pra idhujtari, pikërisht, atyre u takon siguria dhe ato janë të udhëzuarit. Është ajeti 28:82 më falni i surës An'am. Si dhe shohim në surën Ra'd në ajeti 28, se Allahu i madhëruar thot, ata që besojnë dhe zemrat i të cilëve kur përmendet Allahu qetësohen, vërtet zemrat qetësohen me përmendjen e Allahut. Parimisht në ndërruar dhe gjuhës dhe shikues, realizohet për besimtarin qetësia dhe siguria e shpirtit, sepse besimi i ti vërtet në Zotin një dhe të vetëm, e bën atë të ketë shpres në ndihman, në përkrahjen dhe shikimin më shirues të Allahu Gjereshenhu. Besimtarin në adhurimi dhe punët që kryen për kënaqësi të Zotit, e ka mundin gjithë një të kaji, dhe për këta arsye, ndjen se Zotit është përher me të dhe ndihmon në çdo situatë qoftë ai. Pra, kjo ndjesi që vjen nga besimtari musliman, që Zoti është ndihmëtari i tij, jep siguri dhe qetësi në shpirtin e këtij personi. Besimtari që beson në Allahun e Xhaleshanhu nuk trembet nga asgjë në këtë botë, sepse e di që po të mos dojë Allahu, atij nuk i vjen dot asnjë e keqe dhe ndonjë dëm. Po të mos dojë Allahu Xhaleshanhu, asnjë njeri apo fuqi në këtë botë nuk do të jetë në gjendje të sillë atij dëm apo të ndaloj atij ndonjë të mirë apo dhe dobi. Këtë gjë e shohim në ajetin 112 të surës Bekare, ku Allahu i madhëruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, kudo që gjenden, ata janë të kapluar nga pushtërimi, vetëm nëse kanë ndonjë mbrojtje nga Allahu apo prej njerëzve. Ata merituan zemërimin e Allahut dhe do t'i kaploj mjerimi. Kjo ishte për shkak se mohuan shpalljet e tij dhe pa kur farë të drejte i vrisnin profetat. Kjo ishte për shkak se ata nuk u bindën dhe i kaluan kufit në të këqija. Pra ishte ajeti 112 i surës Bekare. Besimtari vërtet të ndëruar dëgjues dhe shikues i di që e përditshme dhe furnizimi që i vjen ati vjen dhe është në dorën e Allahut Xhaleshanhu, Zotit një dhe të vetëm. Prandaj, nuk friksohet nga varfëria e mospasja, nëse caktimi i Allahut është që furnizimi i tij të jetë i pakt, ai është i kënaqur me vullnetin e Zotit të gjithësisë. Ai e falenderon për hir të shumë mirësive të tjera që ka, si për mirësinë e jetës, të besimit, të shëndetit trupor dhe mbi të gjitha të qetësisë shpirtërore. Besimtari vërtet nuk njeh kurfarë frike për furnizimin ushqimor, sepse ka besim që vetëm i Madhi Zot është furnizuesi me ushqim dhe zotëruesi i fuqisë dhe i pushtetit.
Këtë gjë e shohim në Kur'an familjar, ku Allahu i madhëruar thotë, vërtet Allahu është furnizuesi i vetëm, i fuqishmi dhe i plot fuqishmi. Ajeti 58 i surës Dhariyat. Në ajetin 22 të surës Dhariyat po ashtu, Allahu i madhëruar thotë, në qiell është furnizimi juaj dhe gjithçka që ju është premtuar. Dhe në surën Hud, në ajetin e 6, Allahu i madhëruar thotë, s'ka asnjë gjallësi në tokë që do mos i ketë mjetet e jetesës prej ti. A i divet banimin e saj dhe vëndin e vdekjes. Të gjithë këto janë të shënuara në librin e qartë. Ishtë ajeti 6, historisë Hud. Besimtari vërtet të nërra dëgjues dhe shikues nuk friksohet pa ashtu edhe nga vdekja. Dhe e sheh ato me një styrë realist, sepse e di që s'ka nga t'ja mbath prej saj dhe se çdo njeri e ka të shkruar se kur do vdes dhe se kur i arrin qasti i vdekjes. Nuk ka fuqi që ta shtyej apo ta vënoj ata. Besimtari vërtet të ndërruar dëgjues, duhet ta ketë shpirtin e pastër. Ku Allahu Xhaleshanuhu na thot në Kur'anin e Shenjtë, çdo shpirt do ta shijojë vdekjen. Shpërblimet do të plotësohen vetëm në ditën e Kiametit. Ku çdo që shpëton nga zjarri i Xhehenemit dhe hyn në Xhenet, ai ka fituar gjithçka që mund të dëshirohet. Ndërsa jeta e kësaj bote është vetëm kënaqësi mashtruese. Dhe ky është ajeti 185 i surës Ali Imran. Pra Allahu Xhaleshanuhu na tregon të mirën dhe të keqen, na tregon se cila është rruga e mirë për besimtarin, cila është rruga e mirë për atë personin i cili qetëson shpirtin e tij me iman, pra me besim në Allahun Xhaleshanuhu. Besimtari vërtet të ndëruar dëgjues dhe shikues e di mirë se në këtë botë është vetëm se një qas kalimtar, i cili transferohet me një shpejtësi për në botën tjetër dhe në botën e realitetit. Prandaj, në këto botë i kryen punët e veta mbi këtë bazë, që me besimin në Allah, me adhurim, dhe vepra të denja dhe të pastra dhe të mira, të përgatitet për botën e ardhshme. Besimtari vërtet nuk friksohet nga vdekja, ashtu si që friksohet asaj pjese dërmuese e njerëzve. Besimtari i di se vdekja do të transferojnë drejt të afrimit hynor, aty ku do të begatohet me kënaqësi hynore, do të lumturohet me takimet e profetëve dhe atyre që qenë të drejt dhe që ecën në rrugën e drejt në rrugën e Zotit të gjithësisë. Në Kur'an familjar, lexojmë se Allahu i madhëruar thot në surën Anbiya në ajetin 35 të kësaj surie se çdo njeri do ta shijojë vdekjen, ne ju vëmë në provë më të keqe dhe më të mirë dhe te ne do të ktheheni, thot Allahu i madhëruar. Besimtari vërtet nuk trembet të ndëruar dëgjues prej fatkeqësive. Ai gjithmonë është i palëkundur në këtë rrugë, qofshin shumë shumë sfida që mund ta sfidojnë ato ose sprova në këtë botë, ai vazhdon të jetë falendërues ndaj Allahu Xhaleshanuhu, del para Zotit të gjithësisë duke adhuruar atë me një fytyrë të buzëqeshur, duke falendëruar për çdo kohë gëzimi, lumturie, çlirimi apo dhe bënte durim në kohë vështirësie. Pra ai person nuk lëkundet në këtë rrugë, sepse në zemrën e tij, në qenien e tij, në trupin e tij ai ka gjithë atë qetësinë që nuk lejon që gjërat e kësaj bote ta trëmbin dhe ta largojnë nga rruga e drejtë dhe ta bëjnë në atë gjendje psikike që është si ankthi, stresi, depresioni e shumë të tjera. Besimtari vërtet nuk e tregon mërzinë dhe pikëllimin e vet, nuk jeton me kujtimet e hidhura të kaluarës dhe nuk ndjek keqardhje për gjërat që ka humbur. Për këtë arsye, shumë njerëz vazhdojnë të mbajnë mbi shpatulla pikëllimin e ardhur prej mërzisë dhe dhimbjes së ditëve të kaluara, ndërsa besimtari nuk ndjen kurfarë pikëllimi sepse e din që ai ka qenë caktimi i Allahut Xhaleshanuhu. E kur i vijnë të mirat, nuk zgjedh rrugën e degenerimit dhe të prishjes dhe të shturjes, por ai ulet, falenderon Allahun Xhaleshanuhu dhe nuk bëhet një arrogant i papindur, por falenderon Zotin e Gjithësisë për begatin dhe furnizimin që i ka dhënë. Dhe do doja ta mbyllja me ajetin 22 deri në ajetin 23 të surës Hadid, ku Allahu i madhëruar thotë: "S'ka fatkeqësi që godet tokën dhe ju, që të mos jetë shënuar në librin pra Lauhul Mahfuz. Më parë si ta krijojmë atë." Kjo për Allahun është vërtet e lehtë, pra këtë përcaktim e kemi bërë që ju të mos dëshpëroheni për atë që ju ka kaluar, por edhe për të mos u gëzuar së tepërmi për atë që ai ju ka dhënë, Allahu nuk i do krye lartët dhe mbrapsët. Pra të nderuar dëgjues, të mos harrojmë që ne si besimtar musliman me besimin që kemi në Allahun Xhaleshanuhu, të mos lejojmë këto ndjenja
Pra negative, si që është ankthi, depresioni, stresi të na poshtërojnë zemrën e cila është tashmë e bardhë dhe e mbushur me dritën e besimit në Allahun Xhelaluhu dhe të jemi gjithmonë në këtë rrugë të drejtë, në rrugën e profetit Muhammed, në rrugën e helbetit të tij, e cila është rruga drejt asaj të hynores, drejt rrugës për në xhenetin e Allahut Xhelaluhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, në këtë moment ju përshëndes në përshëndetjen e Bukur Islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begati të Allahut qofshin mbi ju.